Vazhdojmë me videoklipin debutues më të mirë femër. Rushe, do mi thuash kush janë? Një zënkë e madhe do jetë këtu, sepse kemi 5 videoklipe në lojë për këtë çmim. Debutuesja më e mirë femër për këtë vit do të jetë. Më e bukur se tjetra. Kujt i shkon çmimi i debutueses më të mirë për vitin 2008? Edhe këtë do na e zbulon Bertani, derisa vjen Shkurtja, hostesa jonë shumë e bukur në skenë. Shkurte, të presim. Ja, pra debutant, videoklipi femër më i mirë, shkon për Arbresha Hajdari, "Ne të dy". Kënga "Ne të dy", Arbresha Hajdari. Presim Arbresha në skenë, pra miqtë e mi të dashur. Urime, Arbresha. Dhe shumë e shumë suksese më tej. Atëherë kisha dasht me marrë një pikë fjalimi këtu, jo për diçka tjetër, po këtu e kem knaqësinë me dal. S'pari është shumë mirë që unë arrita në mesin e këtyne artistëve me rëmby këtë çmim. E para është se unë e kalova dhe një barrierë timen shumë me knaqësi. Tjetra është se kam pas fatin çdo herë, do të thotë, dana prej këtyne knaqësive me ka një trofe, po ma e mira është se këtë trofe unë sonde që e mora është ndoshta trofeu ma i mirë për ta përmbyllur këtë fund vit, ndoshta trofeu që do t'i bie sikur qershi e mjaltëzuar sipër dezerteve aq të këndshme. Faleminderit shumë. Çfarë fjalimi këndshëm, ishte, miq të dashur. Urime, Arbresha, urime, bravo.